Mbrëmë të nderuar televizionistë dhe mirë se takohemi së bashku nga studia e televizionit Boyn në emisionin Studio e Hapur. Me ne sonte në studion e televizionit Boyn është Dr. Angel Gojçaj, këshilltar dhe ekspert juridik në Forumin Demokratik për Integrim. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Kryetari i Forumit Demokratik për Integrim, student para diplomimit me nota të shkëlqyera, dega juridik, Anton Lulgjuraj. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Tema për të cilën neve do flasim padyshim është ajo temë e cila vardiset pothuajse kudo në Malsi, kudo tek shqiptarët, është protesta e datës 28 dhjetor me fillim në orën 14 përpara komunës urbane të Tuzit. Pikërisht doja të fidoja me këtë, por unë më parë doja të dija Forumi Demokratik, ç'është ky? Nga erdhi? Kush e formoi? Ju si kryetar, diçka më tepër lidhur me këtë. Atëherë se pare të më lejoni që t'ju përshëndes, t'ju uroj 10 vjetorin televizionit Boyn, me qënë se para pak kohë e keni festuar, uroj që vitet e arshme t'jen vite të fryqme për televizionin Boyn, të ketë sa më pak të meta, sa më pak probleme për këtë televizion i cili është i domosdoshëm për qytetarët e kësaj treve dhe mezerë. Përsaj për këtë, Forumi Demokratik, deklaratat të cilat janë lënë para disa kohëve, kanë treguar qëllimin dhe themelimin e forumit. Forumi është themeluar nga intelektual të kësaj treve, nga student të kësaj treve, nga qytetar të kësaj treve. Arsyeja se pse është themeluar forumi, mendoj se është e qartë. Për shkak të pak natësisë se veprimtarisë së partive politike në këtë treg, për arsye se ka 20 vjet që bëhen premtime të ndryshme, duke filluar nga ajo se për ne është e domosdoshme komuna e Malsisë ose siç e quajnë komuna e plotë e Malsisë, e cila është çelësi sipas mendimit ton i zgjidhjes së problemeve të kësaj treve. Pse forum e jo parti politike atëherë? Se pari shpëzoj rastin që të përshëndes juve dhe gjithë shikuesit e TV Boyn. Gjithashtu shpëzoj rastin me kënë që jemi edhe në Krishtlindje, të urojt të gjithë qytetarve të besimit katolik gëzuar Krishtlindje dhe për shumë mot, po ashtu edhe vitin e ri. Forum, për arsye sepse edhe vetë fjalla forum rrjedh nga fjalla e vjetër romane, do me thanë forum romanum, ku qytetarët, të gjithë qytetarët janë mblidhur dhe kanë vënë vendime politike apo shoqërore, domethënë pa kur farë dallimit, gjithsesi aty është bërë fjalë domethënë për qytetarët e lirë. Forum dhe në kupton domethënë një organizatë të gjerë, të cila mundson domethënë të gjithë qytetarët të bashkangjiten, intelektualët e rinj, domethënë intelektualët rinin, studentat, antarët i partive politike, dhe me thënë, bashkon, ashtë ka një kuptim shumë zarë, bashkon dhe me thënë, një rreth, një shosëri, shumë të zërë. Parti politike, për të themeluar parti politike, unë besoj që janë edhe te për të asovë të nëmëtësi i partit politike, jo dhe për të themeluar diçka të re, unë besoj që ashtë sot e nevojshme se nëmëtësi, por kresisht të ndrevat shqiptare në Maltëzi, të themelohet diçka e cila bashkon jo nda dhe shpërnda. Unë mendoj që partijit politike të rejat e cila do të formohen apo janë formua, do të qojnë vështë deri të shpërndarja trupit votuës dhe nuk do të bjen diçka të mirë për Malsi. Andaj e besoj që forumi është një formule e cila mundëson që zisë qytetarë të bashkohen rreth një subjektit i cili do të kërkojnë dhe do të avancojnë dhe më thatë drejtët e tyre themelore. Po? Do i themelë unë disa fjalë në lidhje me pyetjen që ju parashtruat se pse forum dhe jo parti. Unë me këm ngulje i qëndroj faktit se në Malsi është bërë një luks duke formuar parti në bas partije. Kjo është formul e atyre që në përmes parolës se famshme për qajlës undo po mundohen se Malsin ta qojnë drejt zhdukjes, komplet, për arsye se partit politike janë tetura për pushtet, kështë parim për kufizimi tyre, partia politike ka për qëllim arritjen e pushtetit, edhe në asnjë vend botës nuk
nuk kemi ndonjë rast konkret se partia politike e ka zgjedhur çështjen e pakicave kombëtare. Por përkundrazi, lëvizjet e ndryshme, forumet e ndryshme kanë ndihmuar në zgjidhjen e problemeve për disa pakica kombëtare në shtete të ndryshme. Kështu që një nga ato arsye se pse jemi themeluar si forum dhe jo si parti politike është pikërisht kjo se thash. Pastaj mund përmendi që partia politike në sidomos në Maltëzi, partitë politike shqiptare në Maltëzi janë munduar që ta kesë përdorin elektoratin e tyre. Do më thënë, gjdo herë kanë dhënë premtimet ndryshme, por që për fatë kesë mund të theme bindjet plot, edhe mund, jo vetë mendimi imi, po janë shtë edhe i të tjerve që nuk i kanë mbajt premtimet e tyre që 20 vjetë. Kështu që grupi i qytetarve të thëmë të kësaj treve, kemi menduar dhe kemi rënë dakord të themelojmë një forum i cili është në trajtën e një kuvendi se bashkon gjithë qytetarët e kësaj treve për se forumi është themeluar me popullin, tek populli dhe do të jetë për popullin. Kështu që është zëri i popullit që ngritet kundër padrejtësive se bëhen ndaj nesh. Jo vetëm në treven e Malsisë, po në gjitha trevat në Maltëzi me shumicë shqiptare dhe ku banojnë shqiptarët. Nga kjo rezulton që ju nuk jeni të kënaqur me partitë politike shqiptare, prandaj keni themeluar këtë forum, por do të doja të dija sa mundet forumi tani të bashkëpunojë me këtë parti shqiptare për këtë iniciativën tuaj që keni për këtë demonstratë. Unë edhe në deklaratën e fundit që kam dhënë, kam thënë se jam i hapur për bashkëpunim. E përsëris me bashkëpunim me këdo se vepron në të mirë të interesave të qytetarëve të kësaj treve. Ne nuk bëjmë dallime. A është i majtë apo është i djathtë. Nuk bëjmë dallime në fe. Nuk bëjmë dallime në bindje politike. Por ne kërkojmë se të organizohemi, se të punojmë për të mirën e kësaj treve. Për arsye se në qofë se ne se kemi lind të treve, nuk e marrim për sipër. Se t'i ndihmojmë kësaj treve, nuk mund të presim se të vijë dikush nga një vend tjetër se ta zgjellim problemin tonë, se është abnormale. Kjo nuk ndodh në asnjë vend tjetër. Përveç se tek ne se ne në një farë mënyre mundohemi se personin ta çojmë të afërmin tonë, mundohemi ta shkelim me këmbë dhe ta duam të tjetrin. Kjo është pasojë e krejt asaj se ka ndodhur 20 vitet e fundit në treven e Malsisë, por jo vetëm në Malsi, por edhe në trevat shqiptare ose shqiptolse në Maltëzi. Jam paraqitur partitë politike pranë jush në këtë iniciativën tuaj, si e shikoni do të thotë atë anën e partive politike? Unë isha në lidhën ata të cilët thatë ju pak më parë demonstrat, unë nuk është demonstrat, por është protest. Protest. Dhe unë do të shpjegoj këtë çështje, domethënë se çka nën kupton protest, edhe se pse është e mirë domethënë të organizohet një protest për të arritur domethënë të drejtat dhe lirisë themelore të qytetarëve, duke pasur parasysh domethënë faktin se kemi institucionet e sistemit dhe përmes institucioneve sistemit edhe garantohen se të arrit deri të drejtat elementare. Antoni mund të tregojnë më shumë domethënë për bashkëpunimin në parti politike sepse ai është edhe i ngarkuar me ato çështje. Unë jam më shumë ti domethënë këshilltar juridik, tu treguar domethënë mënyrat dhe se të respektohet ligji, kushtetuta dhe mënyrën më të mirë për të arritur drejtat, avancimin e drejtave domethënë le lirive themelore të shqiptarëve në Maltëzi, por edhe të gjithë qytetarëve të tjerë në Malsi. Duhet të kthejmë tek protesta. Kur qytetarët e dëgjojnë domethënë këtë fjalë protest, e kanë ndonjë farë skepticizmit, mos them frikët çështë të protesta, do t'ja prishim punt, shtetit, qeveris, qetësin, apo diçka tjetër. Jo, përkundrazi. Protestat janë të njoftuna në shtetet më demokratike sot të Evropës edhe të botës. Protestat lindin nga mosnaksitë e ndryshme. Ato mund t'jenë sociale, ekonomike, politike, juridike, madje edhe sportive. Për të bërë protestën kupton rezistencë pasore, rezistencë civile, mosbindje qytetare. Për
një akt për një ligj, për një problem, për një çështje sociale, me për të cilin qytetarët do të thonë nuk janë të kënaqur. Protestat kryesisht vijnë në shprehje atëherë kur përmes institucioneve sistemit, qytetarët nuk kanë arritë të arrisin, domethënë, ato drejtat e tyre, dhe e gjejnë një rrugë tjetër, që është rrugë alternative, por ama në përputhshmëri me kushtetutën, me ligjin, sepse edhe kushtetuta, edhe ligji e garantojnë protestën si gjë elementare njerëzore, domethënë drejt elementare njerëzore. Kjo do thonë për të protestuar, domethënë, është ta zbatosh, ta shfrytëzosh një të drejtë tënde elementare njerëzore. Pikërisht për protestën e cila është e paraparë, domethënë nga ana e forumit për të mkurën në ora 2 në qendër Tuzit, pranë komunës urbane të Tuzit, aty tek parkingu, janë disa arsye të cilat i kanë shty këta terim intelektual studenta që të bëjnë protesta. Arsyet kryesore janë, do t'i realist, duke filluar nga 22 vite pluralizëm, dhe sot të kësaj ditë të njëjtat zjarra, të njëjtat probleme janë të pazgjuara. Flasim për qytetarët shqiptarë, por edhe qytetarët tjerë të cilët jetojnë në Malsi edhe në Ulqin, veçanërisht i theksoj për këto dy qendra. Në një, dhe pika kryesore është ligji për organizim territorial për ndarjen territoriale, me të cilin nuk jepet mundësia komunës Tuzit, dhe si është Malsis, të bëhet komunë. Në bazë këtij ligji i cili ka kaluar Parlamentin e Maletëzi, mund të them që gati-gati me letë është të bëshë shtetë se sa o të formosh një komunë të ri, një komunë të re. Kështu i kanë bo ato kriteriumet e tyre. Si shtala Antoni Par, që e si problemeve këtu se paktit për qytetarët e Malësis, është veçeverisja lokale dhe institucionet e sistemi, dhe më tha, të vinë prej Podgoricët këtu. Problemet të tjera cilat i kanë shty këta, këtë grupë që të organizojnë këtë protest, së bashku të shpresoj edhe me të gjitha, me gjithë të tjerë të qytetarë, që të vinë edhe të bashkangjiten, është ligji mbi rendin dhe qytetësinë, i cili parashikon gjithësisht projekt ligji, nuk di enda ka kalu apo jo, cili parashikon nëse përdoret simboli kombëtar i një pakice nacionale, ose kush do kjoftë në Malzi, pala e në organit gjithës, do të gjobitet, dhe me thanë, me të hola, dhe do t'i kenë ato pasojat, dhe me thanë, juridike. Qka për mendimin tëmë është te për restriktive, edhe është e papranueshme për shekun 21 për një shteti cili pretendon të aderojnë dhe të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian dhe NATO-s. Problemet të tjera janë ligji zjellor, ku prej 5 deputetve janë cunguar, dhe me thanë, deputet dhe ka mundësi, dhe me thanë, ajo, edhe janë cunguar, dhe me thanë, sot nuk e kem njësin e posaqme, dhe me thanë, zjellore për shqiptarët e Maltezi, si që ka para pa ligji i vjetër zjellor, dhe këtu prap kemi, dhe me thanë, një diskriminim dhe shkeljeve të drejtave kolektive dhe themelore të shqiptarëve në Maltezi. Për posë këti ligjit, kemi edhe senzusin, apo si të themi, dhe me thanë, regjistrimin e popullatës, cili për mendimin tim nuk ka qenë i rregullt, nuk ka parashikuar standardet sepse kanë mbetë pa regjistruar edhe diaspora jonë dhe ka pasur shumë kesh përdorime të ndryshme, por nuk do të merrna për allaj, është domethënë një arsye për të cilën është dhe duhet për protestuar. Përposë këtij, domethënë regjistrimit popullat, kemi edhe problemet e papunësisë në Malësi, problemet domethënë me punësimin e studentave, problemet e buxhetore domethënë të komunës urbane të Tuzit, e cila si që kalon viti, vjen funda e viti, shkojnë duke e banë rebalansë dhe duke i ullë atomjetë, dhe atomjetë të cilat i planifikojnë, unë nuk di ku i investojnë, me kanë se e shojnë nëzistëtetarët e Malësis, se në Malësi nuk ndryshon infrastruktura, dhe nuk kemi investime, dhe më thanë kapitale transishme, dhe me zisë se premtimet dhe janë kanë të mëla, dhe goj plot të themi ashtu me premtime, kanë sen ata të cilat kanë premtuar, se do të bëjnë mrekulli këtu nëse do vapim votën, por fakti të regonë se kjo nuk ka ndodhë. Tjera, mos nësi, egzistojnë edhe kemë probleme të shemëll si që di një vetë me pronë. Ashtë qështje bazike, ashtë qështje themelore, ku do të marrë një shemëll konkret sot në Katunin, gjithësisht në lagjen e Vuksan Lekave, një pronë vëllaznore, e cila me shekuj, me cindra vite, ashtë përdorur si e tilë, vjen deri të marja saj, mënyrë, jo ligjore, në basë një ligjit komunist, një ligjit nacional, një ligjit i cili në vitit i 1949, dhe më tha një ligjit cili e transferon pronën vlaznore
pronën fisnore, ne pronën, si me thënë, krejt qytetare ose krejt populore, sistemit komunist, lënbasa sa ati lizit, sot e kësaj dit, edhe pse këta pronarë, me thënë, e kanë posesimin e asaj pronë, edhe pse kanë shuzu me vitat pronë, edhe të parte e tyne, dhe me thënë, me këto lizim, me këto, duke thirën të lizit komuniste, bajnë vjen deri të tjetërsimi i pronës dhe regjistruhet në disa persona privat ku nuk ka qenë pronë e tyne sot e kësaj dit. E unë shpesoj që asë ndarëm nuk kam e kënë, sepse të duhet të përmendur edhe drejtën ndërkombëtare ku në kemi lënë 17 deklaratës universale për drejtët e njeriut, ku thot prona është kolektive dhe individuale, dhe ku nuk mund të jetërsohet, asë nuk mund të cungohet në asë një mënyrë dhe në asë një akë. Dhe më thënë, edhe kjo deklaratë thjesht në kënë, edhe kjo një para pa më për shtetet komunistët të cilat kanë marë konfiskimin dhe nacionalizimin e pronave kolektive dhe individuale. Për posë këtune probleme, kemë probleme edhe në ulësim, problemi kryporës, të cilë anështë të blejmë me disa mi eura, në jo krejtë ndoshtë në 1 milion, me zisë nuk i kam ato të lanta exakte, nërsa sot njajta krypore parashikohet të shqitet për tokë dërtimore edhe me vlera 200-280 milion eura, kemë problemi në privatizime, kemë problemi në valdanosit, dhe me thani cilë ala jo ka se në prono, nuk ashtë këthyje, kemë probleme në kala, kemë problemet të shumëta të cilat unë mendoj se zithë kur vanë këto bashkë janë pjekë kushtet se qytetarët të më thanë të malsis, por edhe me zherë, të bashkanëzitën të zithë qytetarët, nuk thënë veç për shqiptarë, por zithë qytetarët të cilat janë të pak nasun, zithë pak nasun janë shumë kemë qytetarë edhe malazis, që janë pak nasun të më thanë me situatën e tyre, dhe të ti bashkanëzitën kësaj protest dhe thjesht të tregojnë mosnësit e tyne dhe njëkosisht të bëjnë kërkesa haptas se cilat janë kërkesat e tyne dhe t'i thonë qeveris dhe organeve kompetente se sa me parë t'u delë që t'i zilin të probleme se bashkut duke respektuar lizin dhe kushtetutën dhe kështun t'i ndimojnë, dhe me tha, edhe mali të zi që t'i integrohet sa ma shpejt, dhe me tha, institucionet e bashkimit të Evropian dhe të NATO-s. Ju numruat shumë probleme, shumë pak nësi, për të cilat duhet populli që të dalë në këto protesta. A mendoni që është koha dhe moment i duhur për këto protesta? Dhe pse pikërisht data 28? Këtu duhet ndalëm pak për arsye se kjo është një pyetje që është na është bërë nga shumë persona, shumë qytetarë. Edhe problem ka qenë se thonë pse po e bënim dhe data 28 kur data 28 është e mërkurë dhe është ditë pune. Zhvillimet e fundit në Maltëzi, se që ishte lizet se përmendi kolegu dhe eksperti juridik Zoti Gojçaj në lidhje me ndarjen territoriale të Maltëzi dhe lizi mbi simbolet kombëtare, përdorimin e simboleve kombëtare na shtyn se të organizohemi me sen se Maltëzi i ka bërë disa hapa për para në avancimin dhe integrimin e ti në strukturat përëndimore ose në strukturat e bashkimit e Europian, si që është hapja bisedimeve për cilën po presin, dhe ne mendojmë se ata duan të hyjë me çdo kusht duke anashkaluar çdo problem që e kanë për brenda, por ne nuk jemi dakord me këta. Për arsye se ne jemi qytetarët këtij shtetit. Ky është shteti ynë dhe ne duhet të punojmë se ta ndërtojmë këtë shtet. Jo të hyjmë me nxjyrime të ndryshme. Për shembull, ne jemi pas Krishtlindjes, jemi para vitit të ri, por vendosëm se të jetë mes Krishtlindjes dhe vitit të ri për arsye se me sen këto festa, njerëzit janë pak me të liruar nga obligimet e përdiqme nga punat paktën, do kënë me shumë kohë që ti kushtoj një vëmendje të posaçme këti organizimit, që për nëndimin tim është organizimi domosdoshëm, për arsye se është në pyetje fati i kësaj treve, fati i ardhmërisë sonë, fati i malësisë. Pse? Unë nuk mund të imazinoj një shtet i cili e quen vetën shtet demokratik në Europë që i cenon të drejtat jo të popullit pakic ose të një pakic e kombëtare,
por të popullit autokton. I cënën të drejtat e ati populli, që me cilin e bëri shtetin, sepse ishin pikrisht votat e shqiptarve ato se ndërtuan shtetin e malit zi. Dhe këtë nuk duhet ngurojmë të themi, ne e ndërtuam këtë shtet, sepse ishin votat tona se ndërtuam këtë shtet. Tani, në qofë se unë kam dihmuar që ti të ndërtosh këtë shtet, duhet se ti të respektosh të drejtën time, se unë t'jam qytetar i barabart, kem shanset barabarta si gjithë qytetar e tjerë të këti shteti. Për fat keq, kjo nuk po ndodh, por jo vetëm me shqiptarët, por me një pjesë të madhe të qytetarëve të malit zi. Por me qenë se ne i takojmë popullit shqiptar, përkatësi shqiptare, ne ngrisim zërin për këto padrejtësi që na bën nesh, duke lënë mundësinë se të bashkohen edhe qytetarët e tjerë, sepse ne mendojmë se qytetarët e malit zi duhet të jenë të barabartë për paralizit, duhet të kenë shanset barabarta, dhe ne dim se si në malësi, si në qytetet tjera, si gjithë qyteti Zhablakut, qyteti Andrijevicës, qyteti Ulqinit, Plava, Gusia, pjesë tjera, ka probleme. Ne nuk mund të themi se vetëm ne kemi probleme, ata s'kan asnjë lloj problemi se ata kanë zgjedhur. Jo, absolutisht, ata kanë probleme. Kanë ndoshta edhe si ne, por ka ardhur momenti se të ngrisim zërin, që mos kalojnë këto faza të integrimit të malit të zi në strukturat europiane, pa e zgjellur çështjen e pakicave, e popullit autokton që është në këtë shtet. Kështu që ne e shohim të arsyeshme të zhvillohet me datën 28, unë dua t'i bëj apel gjithë qytetarve të malësis, pa dallim, feje, krahine, bindjesh politike, që të marrin pjesë fuqishëm në këtë protest. Ky është protest pasore, ku janë ndajmëruar gjithë organet shtetërore se do bëhet. Unë mendoj se duhet të dalim për arsye se duhet të mbrojmë interesat tona, duhet të mbrojmë shtëpinë tonë, duhet të mbrohemi nga ajo që po cënon fatin e ardhmërisë sonë, ose po cënon ardhmërinë tonë, po cënon shoqërinë në përgjithësi. Kështu që mendoj se këto janë edhe arsyet kryesore se pse organizohet protesta, jo pse 28 dhjetori është një datë që duhet se zbën në datë, po Forumi Demokratik në mbledhjet se ka zhvilluar ka rënë dakord se të jetë data 28 dhjetor si protest për të ngritur zërin nga padrejtësitë që bëhen ndaj shqiptarëve dhe jetës politike të kohës aktuale në Maltëzi. A mendoni që me këtë protestë si në dojë zhvidoni të mërkurën, do arini të realizoni atë si për çfarë ju po synoni? A mund të ndërlidhem vetë këtë në këtë pyetje? Shikoni, Esmeralda, edhe ju si gazetari, një njoftuar edhe ju vetë, do me thanë se në Maltëzi, kryesisht mjet i zjeleve problemeve, veçanërisht problemeve sociale, në Podgoricë, në Këshicë, janë protestat. Do me thanë, kombinati aluminit, dhe me thanë Zhelezara, si i thonë në Këshicë, problemet cilat kanë qenë me punëtorët e Radio Dakicit, e tjera, të gjithë për të ardhur deri të zgjidhja e tyre, dhe me thanë të drejtat e tyre, si punëtor, i kanë zgjidhur për mes protestave, sepse institucionet e sistemit, zësisht Ministria e Punës, nuk ka gjetur një dialog të përbashkët me ta, për të e kalur problemet e tyre dhe respektohet ligjit dhe drejtat e tyre themelore, por ama këta kanë të detyruar me ditë, me javë, të protestojnë. Edhe të hynë në grevë urie. Edhe të hynë në grevë urie, madje kemi pasur edhe një rast drastik ku edhe sindikatën, cila është të më thorë gjenëta, cila merët me mbrojtën e drejtave të punëtore, punëtoria sindikatës, ben grevë, ben madje grevë urie, për ti arritur dhe realizuar drejtat e veta. Shtu që mendimi im është që protestat për momentin të regohen shumë efikase për zgjidhjet e problemeve të ndryshme. Në malësi kemi probleme ekonomike, mos zhvillim ekonomik, pa punësi jashtëzakonisht male, e ata pak punëtorë të cilët kanë qenë punësuar në komunën urbane të Tuzit, si që një të njëftuam shumica e tyre, edhe disa kanë metur edhe pa punë, por ama edhe në institucionet të tjera, publike,
në malësi, dhe më thënë, nuk ka punësime, nuk ka zhvillim, dhe malësia ka me të mrapa, dhe më thënë, kemë probleme sociale, të vetë me ditur se këtë vitin që kalohë ma, që po kalon, kemë pa probleme dhe me busin, edhe nuk kemi mujtë i plasojmë problemet tona, veç anërishë, dhe më thënë, shëllësinin, ose si që cëjmë në këtu, dhe më thënë, bostanin, kemë pa probleme, dhe më thënë, jashtë zakonisht mlaja, dhe më thënë, ministria zhe se nuk kanë shtë interesuar të blej, t'i blilin, dhe t'u apin rrugë, kështu që edhe burimin kryesor të cilët e kanë sot shqiptarët, gjithësisht qytetarët e Malësisë, edhe gjithë, bujësin nuk ka pasur një zgjidhje, por ama kanë mbetur, do të thënë, në përara, pa ushqim. Këto janë gjithë ato problemet të cilat tregojnë se është e domosdoshme të ndryshojmë pak mënyrën e veprimit, sepse, si shtalla Antoni parë, 22 vite, partitë politike për një arsye tjetër, por unë mendoj këmbënimi im për arsye të interesit. Për 22 vite nuk e zgjetëm një politikan, më thanë, për arsye të mos realizime, se si që i dëzoni dhe ju vetë, ata natë e ditë rrinë të tha se nuk kem drejta, për ama për mes medjave, edhe shumë pak, ose me mirë themi as pak, duke përdor institucionet e sistemit, a mos flasim jo përmes institucione e sistemit protestave, nuk e gjetë në të duhur dhe të arsyeshme me dhe dorëheke, mund tërheke, me thonë, unë nuk jam i fuqishëm, nuk jam i zoti, nuk mund të realizoj, do mund tërheke për hirë qytetarve, edhe të dilë, edhe faktori dërgumtar, që këtu diçka në rregull nuk ka. Por, këto rroga janë edhe të majme, a shumë shtirë edhe me hikë dorë për i tyne, këto janë dhe me thonë, ato cilën e kanë shtynë këtë rini, se nuk kanë letë. Këta janë tri. Gjithu shka punë të halët e veta, mu marë tani me proteste, me organizimet tila, e lasë ma shumë mes këtyne festave. Më tha, një problem shumë i ma duhet me qëty për mu marë me këto punë. Po kjo rinia ka kuptua, edhe studentat e kanë kuptua se këtu perspektivë nuk ka. Edhe kanë kuptua që e arme e tyne është malësia, jo të ikim për të oceanit. Andaj, për realizimin e këtyne drejtave, kjo a menim yllë që rruga me e duhur për momentin, janë, dhe më thënë, protestat, pasore, në konform lizit, konform kushtetutet, duke marë kërkesat të qarta, të argumentuame, të arsituame, të bazuame në argumente, në fakte edhe në lizit. Drejt institucioneve, sistemit, edhe duke lutur ata, që për hirë edhe të malit të zilë, demokratizimit të shoqërisë malazeze, edhe për shpejtimit të integrimeve euroatlantike, ti përmbushin ato, dhe të vazhdojmë si qytetarë të civilizuar. Ju përmendët një mori problemësh, pak kënaqësisht që janë kundrejt pushtetit, mund ta quajmë kundrejt atyre të cilët e kanë dorë të shtetit dhe të drejtat të shqiptarëve, por me anë të një proteste, cilat janë pikat kryesore që dëshironi ju të realizoni me këtë proteste, sepse të gjitha problemet janë mëse sigurt që nuk do të arrinë që të realizoni ashtu siç dëshironi ju me anë të kësaj proteste, po cilat janë ato mëkyçet? Unë do t'jem shumë i shkurt atër letë vazhdojnë Antoni, për midimin tim me kyqët janë, tri zonat në Malësisët, pronë, të kthejt pronë pronarëve, kam fjallin për pronët, pikës parit, vuksan lekave, ku jem sot në gjykat, rreth asaj pronë, të kthejt pronët qytetarëve të tyre, sa është e shajt, është e pace nushme, dhe është shkelje flagrante e të drejtave elementare njërzore, dhe të drejtave kolektive. Prona, komuna, pikës parit, thënë drejten, është komuna, se komuna është qëtë si i shumë, do me thënë problemeve, por një kosisht, me zilin e qështë të zvecë jurisës lokale, ne kemi mundësi të zilin dhe disa problemet të cilat, si qënë problemet sociale o disa problemet të tjera, për me saj mund të dhe zilin, duke filluar edhe bujini, cili ka nevoj, do me thënë, për njim, dhe ka nevoj si të kenë financimin e përheshme, edhe të ishte komuna, dhe ti të zhëtishtë dhe bugjeti, dhe më thënë me sen se ne si qytetar autokton, pa kitë kem drejt një informim në zhjën Shqipe, dhe nuk kem një informim të duhun në zhjën Shqipe, do t'i takon të bojnit një zhjën t'ilë. Prona në Vuksan Lekaj, prona në Milesh, prona në Dinosh, sot Dinosh janë fatmirësisht e kanë rrethua me tela, por aju pronu duhet edhe më këthyë aty në që ata t'a shfridzojnë, të ndërtojnë shpjet, të abajnë për ara, dhe t'a shfridzojnë si kanë shfridzu me vite, me shepi, deri sa ka ardhë, më tha, sistemi një partijak i cilë e va ka marë. Dhe me thënë, për minimin tim, dy qështet janë kryesore në Malësi, papunësia, tri qështet papunësia, prona, edhe qështet e zitha qështive, themelimi i vetë sjeverisës lokale. Esmeralda, ne kemi nevoj, rinia, kuadrat e reja, kanë nevoj për institucione.
ku nuk ka institucion, ku nuk ka shtet, ku nuk ka pushtet, nuk ka zhvillim. Të me thënë, ka nevojë rininja cilë të kryin fakultetet e ndryshme, ka nevojë të cilë punësohen, të kryin stajin e praktikantet dhe të avancohen. Edhe kemi nevojë që pare e lek tonë, pare tonë, të cilat i paguim si taksa pagus, të investohen këtu, jo dikun tjetër. Po, Anton? Unë pajtohem, do me thënë, plotësisht edhe i qëndroj asaj çfarë tha dhe kolegu që këto janë problemet se ka malësia, këto janë kërkesat tona se ne do i bëjmë në protestën se do zhvillojmë. Por duhet kemi shumë kujdes disa gjëra që duhet t'i bëjmë të qarta, që mos kemi pastaj, mos kemi fatin e gjithë apartive politike për 20 vjetë që vepruan në këtë trevë. Se parë në mali zi dhe pushteti aktual në mali të zi duhet të di që populli malësis duhet të jetë vetëm si partner në bashkëpunim dhe jo si servil të pushtetit si që kanë qenë deri tani. Jo ti shërbejnë pushtetit duke dëmtuar interesat e qytetarve dhe interesat e kësaj treve. Absolutisht në asnjë mënyrë, respekti është reciprok. Duam të ndihmojmë malin e zi në integrimet europiane, në integrimet euroatlantike. E them e përsëris, sepse unë jam qytetar i këtij shteti, por dua që mali i zi të më mundsoj, me sen se jam popull autokton në këtë trev, duhet më mundsoj të drejtën time në shkollim, të drejtën time të përdor flamurin kombëtar, simbolin tim, për arsye se imagjino, sot duhet diskutojmë për një drejtë elementare si që është e drejta e simbolit kombëtar, e drejta e parasitjes e simbolit kombëtar, e drejta e identifikimit në zgjidh botën, se unë po të shkojnë zgjidh botën, unë them jam shqiptar, se jetoj, banoj, dhe ndoshta dhe punoj në Maltëzi. Tani, kjo e drejtë ime nuk mund të cenohet, sepse në qofë se kjo drejtë në cenohet pastaj, nuk kemi të bëjmë me shtetë demokratik. Unë dua të ndihmoj, por kërkoj se t'jemi kemi partner në bashkëpunim, jo servil asnjëherë. Kyse kemi shumë shtete që janë të vogla, por që ndoshta fuqitë e mëdha kanë interese për ato shtete, por që nuk i nënshtrohen asnjëherë, por kërkojnë bashkëpunim reciprok. Këtë them edhe unë, e thot Forumi Demokratik, duhet t'i ndalojmë pa drejtësitë që bëhen. Unë duhet përmendi një rast, një president shteti, në një intervistë që bën, gazetari e pyet çfarë të preokupon më shumëtit ose cilat janë problemet se mendon se janë më kryesore për ty, çfarë të çudit i thot më shumëtit rreth njerëzimit, rreth popullit i cili ta jep votën. Edhe ky gjatë bisedës presidenti nuk mendohet të thot njerëzit, dhe ky i thot po pse njerëzit, sepse thot japin çdo gjë për të bërë pasuri. Edhe më vonë e japin krejt pasurinë për të pasur një shëndet të mirë. Sepse presin thot me padurim se të jetojnë të ardhmen dhe harrojnë se janë duke jetuar të tashmen. Kështu që nuk e jetojnë asnjërin as tjetrën, sepse mendojnë se nuk do të vdesin kurrë, edhe vdesin sikur nuk kanë jetuar asnjëherë. Unë mendoj se thënje me të mallë nuk mund të ketë, se kjo, për të përshkruar situatën në të cilët ndollët populli malësis. E them, populli malësis është kësë përdorur. Janë dhënë premtime nga ky pushtet që është sot, por të cilat nuk janë bajtur asnjëherë. Është premtuar nga ish kryeministri, nga kryeministri sotëm, nga pushtetarët e sotëm, se malësia e mallë do të ketë komunën e saj, do të ketë vetë severisin e saj, por e cila dhe sot, qekullin e zëtëni, kërkohet. Gjëse, për një shtet, i cili i thot, mirëfili vetë është demokratik, kjo është absurde, kjo është palejushme, pa falshme, por prap se prap, një shprehje që përdorim ne më mirë tani, ose më mirë dikur sa skur, ne prap thejmi se ta japin tani, ata çfarë kanë premtuar, ose ta japin se ja kanë borxh popullit shqiptar, ja kanë borxh qytetarëve të kësaj treve, sepse në momentet më të vështira të këtij shteti, populli shqiptar i kësaj treve, po jo vetëm i kësaj treve, po e gjitha trevave ku janë shqip folës në Maltëzi, kanë qenë gatshëm të ndihmojnë
si mund ta përmendi rastin e pavarësisë me lehtësi, kur qytetarët kanë votuar me shumicë për shkëputjen e malit zi nga Serbia, ose për ndarjen e malit zi nga Serbia. Për këtë arsye, ne kërkojmë se qytetarët e Malsis të trajtohen si qytetar të njëjtë me zithë qytetarët e tjerë të malit të zi. Protesta jota që është paqësore, por do të ketë slogane, do të ketë pankarta, po, do ketë flamuj. Po, do ketë flamuj, do ketë slogane, se mendoj se në çdo protestë që është bërë këto kanë qenë, por se të jetë më interesante, mendoj se më mirë do ishte që këto gjëra mos thuhen, por t'i lehen qytetarëve se të vinë ta shohin se si do jetë. Por unë u garantoj se në Malsi ka pasur protesta të ndryshme, mund të përmendi protestën në vitin 2006, por ju garantoj se kjo do të jetë një protestë e veçantë. Do shta mund të them me bindjen më të madhe se edhe i papar në këtë tregë ndonjëherë. Çfarë e bën atë të veçantë, të papar? Jo vetëm kërkesat se do paraqiten, se nuk mund të them se këto kërkesa nuk janë paraqitur edhe përpara. Por do ketë disa simbole, do ketë disa gjëra të cilat nuk mund të shihen në çdo protestë, ose më mirë them në trevën e Malsisë nuk janë parë ndonjëherë. Ndoshta është mirë thash se këto t'ia lëmë qytetarëve se të vinë t'i vizitojnë, ta shohin, të marrin pjesë fuqishme në këtë protestë, të ngrisin zërin, asnjëherë mos mendoni se jemi kundër. Ne nuk jemi kundër malit të zi. Ta themi kështu hapur. Nuk jemi kundër askujt. Jemi vetëm kundër kësaj politike që po zhvillohet në dëm të interesave të qytetarëve të Malsisë, duke përfshirë këtu jo vetëm shqiptarët, por edhe qytetarët e tjerë. Esmeralda, unë vetëm pash mundër lidhje me thashë ata Antoni në kanë borxh veçorisën lokale. Atë nuk kisha më pajtu kryesisht edhe borxh në mënyrë. Ne kanë detyrim. Kanë detyrim ligjor, e kanë detyrim kushtetues. Kushtetuta e malit të zi garanton të drejtën në vetë qeverisë lokale si e drejtë themelore. Ata duhet vetëm të zbatojnë kushtetutën. Drejta ndërkombëtare, drejta evropiane, po ashtu e kërkon, e rekomendon decentralizimin e pushtetit. Kështu që ajo është detyrë e tyne, jo, boç, se u kemë palon të qëka të ashtu të atam në këtë absolutisht jo. Me respektua ligjet, me respektua standardet, le me ndërtua një shtetë demokratik ligjor. Gjithashtu neve do ndërlidheshim edhe me disa tema të tjera, por patjetër që i përkasin kësaj që po flasim. Doja të dija diçka lidhur me dorëzimin e dokumentit të parë për shqiptarët e Malit të Zi, gjithsesi të trevës së Malsisë në institucionet evropiane. Me qenë se këtë dokument i cili është dorëzuar në institucionet evropiane, zoti Gojçaj ka qenë një nga autorët kryesorë të këti dokumenti, është elaborati për fizibilitetin e formimit të komunës Malsia, i cili është ndarë në tre pjesë, ekonomik, juridik dhe politik, ku e dëshmon me fakte që Malsia duhet të ketë komunën e saj, duhet të ketë veçeverisën lokale. Unë kam pasur fatin që me një në bashkëpunim me një forum, Universitas Forum, në Macedoni, duke ndërlidhur me disa organizata tjera në Shqipëri, në kryeqytetin e Shqipërisë, të dërgoj në Parlamentin Evropian, në Këshillin e Evropës dhe në Gjykatën Evropiane të Drejtave të Njeriut. Këtë dokument është pikrisht ky elaborat, i cili dëshmon më së miri të shkruarat faktura veçeverisën lokale të Malsisë. Si ky, ka qenë edhe një dokument i punuar disa vite më parë, por se ky elaborat, edhe pse nuk mund të them se është absoluti, por është aktualisht më i miri se kanë shqiptarët ose qytetarët e Malsisë
për dëshmuar se malësia me të vërtet e meriton dhe i ka komune urban, komune plotë malësis, i ka të zitha kushtet për të cenë komunë. Po, pa që mund të lidhë vetëm lidhë me elaboratin studimin e fizibilitetit për recendrushmeritë, më the, ekonomike, sepse si që dini ju vetë edhe dini në kretë qytetarë të malësis, politikant në shumë raste kanë arsituan po komunë, por komuna nuk ka kaqik ekonomik për ndryshe kishim valla. Ky elaborat, por elaborat i para këtij, cilën e ka përpunua, më sa e di unë, zoti ish ambasadori në Shtetet e Bashkuara të Amerikës të Malit të Zi, zoti Lavic, edhe ky elaborat, do të thënë kanë dëshmuar, ai elaborat i para këtij kanë dëshmuar se më të vërtet Malësia ka kapacitete fiskale për të veçëris. Po e marrë shembull konkret, kam parashtrua disa herë, kemi këtu ky tregun në Tus, nga i cili nivelin, do me thanë, mujor, merën të arfërstisht 27.000 evra. Do me thanë, logaritmin se sa janë të ardhura vjetore, veç nga tregu. Atër kemi tjera resurse, mos ti njehi të zitha, dhe mos ti përshri dhe me i numrua, por për posa saj, edin zithë të qytetarët e malësis, ne kemi tremot korriku janë plantacionet është ndër firmat, ndërmarjet me të pasurat e Malit të Zi, cila ka profite me letra milionshe, ku mbi 70% teritorit zindët sot në teritorin e Malësis, dhe unë kisha me dashë me shtru kështu një pyetje publike, sa prej atyre të ardhurave, ose prej atyre koncesionave investohen në teritorin e Malësis. Shumë që Malësia është shumë e pasur, e pse jemi të pasur, dhe pse kemi resurse, këto resurse dhe këto të ardhën dum të investojmë, do më thënë, Malësi. Dhe këto janë, do më thënë, kretë arsyet, edhe pse duhet të themelur komuna. Dhe këto janë arsyet kryesore përse nuk kanë shtallallajmë komuna, sepse nuk kanë dashur Podgoric t'ja këpusin këto pasurit të cilat i kanë investuar dikun tjetër, por jo edhe në infrastrukturën e Malësis. Ka saj për këtë elaboratit, kjo është një punim, një bazë mirë, cila për me da me bëndi diçka ma shumë një studim dhe ma të thellë, kjo mund shkojnë edhe mund të studiuhet edhe ka hapsirë për të studiuar, por ama si një ngurë themel, si një bazë për të punuar, për të ecur për para, ka cenë dhe ka dëshmua, me fakte, me dokumentacione, se Malësia është ndër komunat, me të zhvilluara të Malit të Zi, zjesisht, sot për sot nga kapacitetet, dhe më thënë, demografike, fiskale, dhe kapacitetet, dhe resurset, dhe njerëzore për të uhecur veçëverisën lokale, është ndër komunat, dhe më thënë, ndër 8, zjesisht, 9 komunat me të zhvilluara të Malit të Zi, dhe janë disa komunat të cilat nga kapacitetet, dhe më thënë, demografike, fiskale, cilat egzistojnë sot aktualisht në Malit të Zi, janë shumë me të dopta, se sa Malësia, dhe më thënë, Shamniku, Plozhina, Andrijevica, madje kemi edhe komunën, dhe më thënë, Tivatit, cilë është edhe komunë vreketare, që Malësia, dhe më thënë, është edhe me dopse Malësia, në gjitha kapacitetet, dhe më thënë, resurset e saj, ekonomike, fiskale, edhe njërzore. Andaj, me kanë se kanë kërku, dhe kanë pasi argument se Malësia ka problemin ekonomik, dhe Zoja ka parë një diplomati huaj, cili ka shëtit prej të gjamia dheri të kisha kam, dhe ka shëkuat se Malësia nuk ka ndërmarje, nuk ka biznis, nuk ka industri, nuk ka shvillim, por më duket se ata persona kanë harrua ti të regojnë se Malësia nuk fillon të gjamia dhe nuk përfëndon të kisha, sepse është veç një pjesë shumë ngusht, por Malësia fillon se nga liseni i Rikavecit dhe përfundon tek liseni i Shkodrës, lajë është teritori, dhe me the, lokal i kësaj komune të ashme, si unë e besoj që një të ashme shumë të shpet, do të shojmë dhe e besoj, jo se do të premtoj unë, por kjo është një fakt cili duhet të realizua, do të shikojnë alëzit sytetarët e Malësia se shumë shpet, se këto integrime evropiane kanë mishtynë dhe malin e zi, se ti respektojnë dhe dëbajnë dhe centralizimin e pushtetit, dhe shumë shpet do të shojmë diku janë tje afer cemit ose ande i cemit, një tabu dhe cila do të shkrojnë, dhe me tha, do t'i në shënua mirë se vini në komunin e Malësis. Kjo është, dhe me thanë, qka i përket elaboratit, për ma shumë, dhe me tha, mu janë të në me shpiku. Unë duhet të ndërlilën pak, të ke me sënë se zoti Gojqa i përmendit disa nga resurset të cila ti posedon Malësia, unë duhet përmendit edhe disa karakteristika se e karakterizojnë Malësinë. Ajo nga pjesa më veriore, skaj më veriori saj është i kufizuar me licenën e Rikavecit.
nga pjesa më jugore është e kufizuar me lisenin e Shkodrës. Këto janë dy pasuri të jashtëzakonshme që jo vetëm një shtet, po këta do e kërkonin se rakine edhe shtetën, mandje mund të them edhe perëndimore. Këtu nuk ka zhvillim, këto fare do me thasë që i marrën parasysh. Me komuna aktuale, komuna urbane e Tuzit, miratën bugjete 20.000 euro, 100.000 euro, 1 milion, 2 milion, por që pastaj arsuetuan që jo ne si marrën këto. Po kush i detyron të firmosin se këto pare investohen në malësi? Unë duhet përmendi vetëm disa e projektet e cilat asnjëherë nuk u realizuan në trevën e malësisë. Për shembull, unë duhet filloj kështu, rruga Trijesh, që lidh Trijeshin me Grudën, do të thënë pikalen me Trijesh. Pastaj kanë qenë disa projekte për ndërtimin e ambienteve sportive. Unë para disa ditëve kam dëgjuar kryebashkiakun e Podgoricës që ka përdorë një fjalë thënëfyese ndaj nesh, se e dau e ka ndarë malësinë në malësinë e jugut. Tha, u i sjellë si në malësinë e jugut. Unë dua ta t'ja bëj një pyetje, cilin është u i sjellë si malësinë e jugut dhe ku është malësia e jugut? Ku fillon malësia e jugut për të? Malësia nuk ka jug, nuk mund ndahet në malësinë e jugut, në malësinë qendrore dhe veriore. Kjo është absurde. Ky tregon, kjo thënia e kryebashkiakut Miomir Mugosha tregon se këtu kemi të bëjmë një politikë e cila e diskriminon qytetarët e malësisë. Shkon në dëm të tyre, i asimilon qytetarët e malësisë. Kjo nuk mund tolerohet. Ne kërkojmë bashkëpunim, po bashkëpunimi tjetë të jemi si partner, të jemi reciprokisht, por jo se të shtypemi me çdo kusht. Jo të na marrën çdo gjë, po për shembull pasuria se ka lumi sem, bukuria se ka lumi sem, mund takosh shumë rrallë në gjitha shtetet dhe qytetet e Evropës. Pse të përjashtohet kjo? Pse nuk investohet në lumin sem? Ndërtohet një urë, edhe aty thot shkoj 1 milion euro. Ndërtohet një ujësjellës për malësinë, por ai shkon e furnizon zetën. Tani këto janë gjëra absurde se ndodhin. Pse nga malësia duhet se furnizojmë të tjerët, nuk furnizojmë vetën? Këto nuk mund tolerohet. Mendoj se këto janë disa nga faktorët që na shtyjnë të ngrisim zërin për padrejtësi që bën ndaj nesh. Nuk mund të kesë përdoren qytetarët në çdo kohë. Ka ardhë momenti që të themi stop padrejtësive. Ne vërtet e duam se ky shtet të integrohet në Europë, por duke na respektuar zgjedhjet. Jo të bëj dallime kështu se tani në qoftë se qasemi historisë, gjithë dim se si jemi dhe nga jemi, kush jemi ne. Për shembull, prapë po i kthehem temës, hecja e simbolit kombëtar, shqiptar, jo vetëm i këti, unë kam parasysh se lëpakica tjera nuk kanë drejt të përdorin në qoftë se nuk kërkojnë leje. Ose rasti i komunës Plotë, që ligji për ndarjen territoriale ndalon në mënyrë rrepsisht që të formohet komuna Plotë e Malësisë. Fatin e komunës ja lënë në dorë qeverisë aktuale në Maltëzi. Po ne dim se cili është vullneti i qeverisë Maltëzi. I njëjti vullnet që ka qenë deri tani, që Malësia mos të ketë komunë. Po kjo është e patolerueshme. Asnjëherë në histori të saj Malësia nuk ka qenë më përgatitur se sa ç'është tani. Nuk ka pasur asnjëherë kuadro më të përgatitur në të gjitha lëmijët, në lëmijë të ndryshme si jurist, si ekonomist, si politikolog, si gjuhëtar, si matematicien, si me art figurativ, me muzikë, do të thënë gjithë lëmijët kemi njerëz të përgatitur. Tani pse ti ndalojmë? Pse duhet të ndalohemi ne? Kjo është diçka që nga ana e Forumit Demokratik, por besoj se edhe nga gjithë qytetarët e Malësisë, është e patolerueshme. Ne kërkojmë se këto të drejta të realizohen, janë të drejta elementare. Nuk mundet askush sot të shkoj një francezi ose një zermani t'ja rëmbej flamurin. Jo, sa një është i gashëm të vdes për të, se është simboli me cilin simbolizohet në gjithë botën. Unë në këtë shtetë, që e kam dërtuar këtë shtetë, unë s'kam drejta të përdor simbolin tim. Po atër qëfar jam unë? Unë jam shteta si malet zi, por kam komësi shqiptare. Pse mua me cenohet e drejta e lirisë së shprehjes që them unë jam shqiptar?
këtë po kërkojmë ne. Këtë po kërkojmë ne, se të realizohen të drejtat, se të respektohen të drejtat e këtyre qytetarëve, të cilat për fat të keq kjo politikë aktuale, ky pushtet që është aktual, po i cënon që nuk e di se deri ku mund të shkojë. Sepse prandaj jemi organizuar si student, si qytetar, si intelektual. Ne duam të zhvillohet ky qytet. Por ju garantoj se nuk do heshtim së kërkuari deri në realizimin e këtyre drejtave. Unë mund përmendi raste që studentët kanë sjellë revolucionet ndryshme në shumë shtete, kanë rrëzuar shumë sisteme. Ne nuk pretendojmë se do sjellim revolucion. Ja, në mënyrë kategorike është e përjashtuar sjellja e revolucionit, por kërkoj që të fitojmë ato drejta të cilat po na i mohojnë deri tani. Kaq. Do ndalesha përsërin një çështje tjetër që ka të bëjë me lirimin e John Lucaj. Ç'mund të na thoni? Malësia është njohur zërë zatë me këta histori. Në shtatorit i vitit 2006 do të mbahet mend si një datë e errët në historinë e Malësisë Madhe. Një datë në të cilën burgosën 18 shqiptar torturohen. Kjo është për mbi të gjitha, sepse Konventa Evropiane për Drejtat dhe Lirit e Njeriut, për cilën mund të flasë më mirë Zoti Gojçaj, e ndalon në mënyrë kategorike torturën. Përderisa e zhvilluar torturë, aty nuk mund të ketë proces të rregullt gjyqësor, asgjë. Sepse nuk mund të ushtrosh torturë ndaj disa personave dhe të bësh që ata pranojnë faji se ndoshta si kanë bërë asnjëherë. Pse them këtë? Se un kam këtu se sot ju drejtohem gjithë qytetarëve të Malësisë, se do bëj publike një vendim të cilin e ka sjellur Sykata themelore e Shqipërisë në lidhje me çështjen e ekstradimit të shtetasit malazez John Lucaj. Unë kam qenë i përfshirë direkt në këtë çështje. Unë ka qenë data 1 maj, mos gaboj, 1 ose 3 maj, kur unë jam njoftuar se një nga shqiptarët e Malit Zi është arrestuar në Qafmorin. Fillimisht nuk e kisha idenë se për çfarë, por pasi që zbulova, e pashtë vetin të obliguar që të ndërhyj, sepse besoja të padrejtësia se u bën shqiptarëve në Malzi. Është një vendim i cili hel poshtë vendimin e gjykatës Malzi në lidhje me kërkesën për ekstradim të Zën Lucaj. Por, jo vetëm këtë, por hel poshtë vendimin e gjykatës Malzi se i akuzoi dhe i dënoi për terrorizëm të gjithë pjesëmarrësit në aksionin policor fillëtorimi i Shqiponjes, 18 shqiptarët të cilët u arrestuan me 9 shtator. Ky vendim thot se mes tjerash është një vendim afërsisht 15 faqe, i cili në mënyrë të shkëlqyer e arsyeton se vendimi që solli gjykata e Malit Zi për 18 shqiptarët është vendim politik, i bazuar në bindje politike, por në asnjë fakt se çfarë ata kanë dashur të bëjnë. Ne nuk e kemi bërë publike deri tani dhe shumë të tjerë ndoshta nuk kanë mundur të flasin nga frika se unë nuk dua të përzihem se nuk kam të drejtë se ti përzihem gjykatës. Ajo ka vendosur këtë dhe edhe pse unë ndoshta mendoj se është ndryshe, nuk mund të flas. Përderisa ekziston një vendim që nuk kontestuos ose nuk kundështohet nga askush, unë duhet pajtohem atë. Por sot kemi shtetin shqiptar i cili deklaroi se vendimi i gjykatës Malit Zi është vendim i pastër politik. Nuk është vendimi bazuar në fakte. Kështu që unë këtu kam sen, duhet ju të regoj bile një rast që është shumë karakteristik, kur isha prezent në një nga seancat gjyqësore se zhvilloi për Zën Lucaj, nga pyetjet që bëri gjyqtari më tha, pse keni ardhur, tha, të interesoheni ju për Zën Lucaj. Thash, t'jemi sincer, thash sot e gjyqtar, unë personalisht nuk e kam takuar asnjëherë. Dhe unë nuk e njof Zën Lucaj. Por me kanë treguar se është nga vendim. Dhe këtë dëshmon edhe mbi emri, sepse e di se nga cila krahinash. Unë jam i obliguar, thash,
dhe besoj tek drejtësia se duhet të intervenojmë duke u bazuar në fakte. Unë bashkëpunim me disa persona tjerë kemi sjellur fakte se kanë treguar torturën e ushtruar ndaj zgjidh antarëve, të cilët nga zgjidh shqiptarëve, të cilët janë arrestuar në aksionin policor fluturimi i Shqiponis. Edhe për fat mirë, pas 2 muajve seancave zyrtësore, përfundimisht gjykata e shkallës parë, gjykata themelore e Shqipërisë, sjell vendim se të rrëzohet kërkesa e prokurorisë për zgjidhje me Malit Zi për ekstradimin e zën Lucaj dhe zën Lucaj lirohet. Do të shtoj diçka tjetër. Po, do të shtoj, domethënë pak a shumë jemi të gjithë njoftuar se kanë përfunduar këto procese dhe ka përfunduar procesi i mirënjohur, domethënë fluturimi i Shqiponës ashtu si ka ankeni koduar. Dhe në këtë proces njerëzit janë arrestuar, janë torturuar, janë gjykuar, kanë bërë burgimin dhe sa di unë kanë dalë gjithë janë tani zindën në liri. Është shumë interesant me kënë se Zoti Zën Lucaj nuk ka kënë këtu gjatë gjykimit, është arrestuar në Shqipëri, kalim kufitar Kosovë Shqipëri, dhe gjykatët atje, gjykata e shkallës parë, por gjykata e shkallës dytë, do të thënë e ka vërtetuar dhe vendimin e gjykatës së parë. Dhe lirohet, do të thënë ky person, duke arsyetuar, kompara sa lexoj këtë akt gjykim, me kënë se jem kënë ka pak të kyçur se nimojmë, dhe unë, do të thënë si avokat nims, se të nimojmë dhe të tregojmë dhe të faktojmë se me të vërteta këto baza nuk janë fakte materiale ligjore mbi të cilat mund të ndërtohet dhe mund të gjykohet e dikushi, i dyshuar. Gjykata në Shqipëri e liro, gjykatat këtu i dënuan. Interesante do të ishte shumë nga aspekti juridik, se çka do thonë gjykata për drejtat e njeriut në Strasburg, me kënë se edhe kjo çështja e Zën Lucaj, por dhe çështja e këtyre të tjerëve të cilët kanë qenë këtu të dënuar në Malë të Zi, janë zindën para gjykatës për drejtat njeriut, do të jenë shumë interesante se çfarë sendimi do të marrë gjykata për drejtat e njeriut, për arsye se kemë dy vendime të kundërshtim me njëri tjetrin, do të thënë një shteti i cili është antare e NATO-s, dhe një shtetit të ri, shtetit Malit të Zi, dhe do shikojmë, do të thënë, edhe do të ishte shumë më rëndësishme ta dim atë verdiktin e gjykatës për drejtat njeriut, dhe të shikojmë a ka ashtë shkel lizje dhe cili prej këtyre dy shteteve është në drejtë. Unë për bindjen time, do me thënë edhe si avokat, por edhe si njëri cili merë me këto problematike ditë për ditë, unë besoj që vendimi i gjykatës për drejtat e njeriut kishte me vjej me kënë pozitiv për arsye si që përmendi edhe Antoni parë, edhe si që i kanë arsyetuar në vendimin e gjykatës të rrethit të trupojës nëse zgaboj, se këtu kemi të bëjmë me argumente politike, argumente të kurdisur, edhe të ndërtuar, jo edhe fakte të cilat kanë dalë nga e vërteta, kështu që ky vendim sipas mendimit të tyre ka kanë domethënë subjektiv, jo edhe objektiv, i bazuar në të vërtetën. Andaj presim fjalën e fundit që do të hapim, domethënë edhe gjykata në Strasburg, gjykata për drejtat e njeriut. Gjatë spotit publicitar që ne kemi bërë këtij emisioni, do të thotë në televizionin, bëjnë një ndër pyetjet kryesore, apo pyetjet e para, do ta quaja kështu, ka qenë kush është Anton Lulgjuraj. Unë këtë pyetje mbase kam anashkaluar, por nga e gjithë kjo që ju po flisni, dashi pa dashi më vjen të të pyes, je një student, por çfarë je më tepër se një student? Me ke vënë pak pozitë shtirë, por me zithate unë do mundohem se ti tregoj disa raste se i kam pasur, edhe pse nuk kam do një eksperiencë tjashtë zakonshme, po ndoshta kam patur fatin së parit se të studioj në një akademi të vërtet në Universitetin Evropian të Tiranës. Degën të cilën unë zgjolla ishte diçka që unë doja, se e ndroja se mund të sjellim drejtsinë, sepse drejtësia mungon në këtë vend. Edhe kolegu, po edhe të tjerë me kanë sugjeruar se unë studioj drejtsinë, se normalisht kur mbaron gjimnazin, pastaj
i pyet edhe të tjerët çfarë mendoni, si mendoni se të sqarcohen gjërat më mirë. Edhe vendosa të studioj drejtsinë. Jam në vit fundit, do më thënë para diplomimit. Këtë vit se do hyjmë të, unë besoj se do diplomoj. Përsa i përket aktivitetit tim, kam filluar që herët, se në mosh më të re, mund përmendi për shembull lëvizja për komunë, por edhe të tjera, organizata, të cilat nuk do i numëroj tani. Unë e kam parë të obliguar nga që duhet t'i drejtohem edhe qytetarëve të malësisë me këtë. Ne kemi lindur në këtë vend, dhe përderisa kemi lindur në këtë vend, duhet ballafaqohemi me problemet se ka ky vend. Ne duhet t'i ndihmojmë sepse kemi borx dhe obligim shpirtëror dhe moral se t'i ndihmojmë këtij vendi. Unë atë jam munduar ta bëj deri tani. Nuk është se kemi bërë ndonjë gjë të veçantë, por mjafton pak nga pak, secili pak nga pak mund të arrim atë që duam. Kam pasur fatin, do më thënë, si që përmenda dhe me parë, të bëj një takim në institucionet europiane, ku ndër tjera kam takuar, mund përmendi eurodeputetën e njohur për Ballkanin, zonjen Tanja Fajon, Slovenën, e cila ka qenë edhe kryetarja e delegacionit për liberalizimin e vizave për Shqipërinë. Në takim se kam zhvilluar me të, unë i kam treguar për problemin se ndron këtu, i kam njohur me problemet se kanë shqiptarët e malit zi, me gjithë se të them të drejten të tregosh në shtetet përëndimore se ekziston një vend si Ballkani, ku akoma në pikë pyetjet malë janë simbolet kombëtare, gjuha, është për ta pak e pa besueshme, se nuk mund besojnë se mund ketë shtete në Ballkan që duan të integrohen në institucionet evropiane, por se i kanë akoma këto probleme themelore. Unë ja kam dorëzuar elaboratin për themelimin e komunës, ku ndër të tjera kam marrë përkrahjen nga jo. Përkrahja ka qenë fillimisht si këshilla, dhe është munduar që na njoftoj se si funksionojnë institucionet europiane, si duhet funksionojnë institucionet në shtetet e Ballkanit, për të qenë pjesë e familjes malle ku të gjithë kemi dëshirë të shkojmë. Unë jam i sigurt dhe me këtë mund garantoj se nuk është e lehtë të shkosh atje. Kam pasur fatin, si thash edhe përpara, ti vizitoj, ti shoh, ti shoh veprimtarinë se si punojnë ata. Them të drejtën, është e ngarkuar, tema e ngarkuar. Unë përmendi Kroacinë për shembull, se në ish Jugosllavi, Akademia Kroacisë ka qenë ndër më të njohurat. Por se edhe pas sa vjetve, vetëm në 2013, domethënë, do të antarësohet si shtet në Bashkimin Evropian. Atëherë mund të imagjinojmë për këto shtete të tjera, por shpresojmë se në të ardhmen t'i lëm ndarjet, t'i lëm pa drejtësi që bëhen, të kërkojmë bashkëpunimin si partner, të kërkojmë respektin ndaj njëri tjetrit, që ofse unë të respektoj, duhet që të më respektosh atë ti, edhe mendoj kur t'arrim këtë, atëherë do jemi pjesë e familjes malle, familjes Bashkimit Evropian. Ta mbyllim këtë termin të paguar me ato që fituam. Do doja mesazhin më të fortë që do ju drejtosh të gjithë qytetarëve të Malësisë, por edhe më gjërë, të cilët janë duke na ndjekur në këto momente, se jam mos e bindur që ka shumë që na ndjekun edhe nga diaspora nëpërmes internetit. Për protestën me datën 28. Dhe filloj unë i pari, do më thanë në shuzë e rastin, krejtë qytetarët e Malësisë, pa dalime, do më thanë, të ndryshme, të bashkanëzitën, të gjithë, për një 28 lijetor në ora 14 pranë komunës urbane të Tuzit, le të shprehim të zilës bashkut pak nësit tonë, le të kërkojmë të drejtat elementare njërzore që të realizohen sa ma parë. Le njëkosisht për një dit të harrojmë se kush jemi,
apo jemi një antar një partije politike, apo një antar një partije politike tjetër, ku punojmë, çka punojmë, unë me profesion, zanë shemull jam avokat, por edhe vokacionim e mundëson që me luftua për të drejtat themelore të njeriut, dhe etika jo në kërkona jo, si gjithë ku shkelin drejtat e elementare njërzore, dhe në këtë rast kem shkelit të drejtave, të më thëtë të drejtave sociale, ekonomike, politike, juridike, gjithë ato të cilat i përmenda ma parë, të veprojmë normalisht në pacë, duke respektuar kushtetutën, rendin, ligjin. Kjo protest do t'jen e organizuam, edhe unë jam i bindur si edhe organizuesit do t'apin dhe e kanë la, dhe me thënë, sa me shumë se kjo organizim kësaj proteste të jenë në nivel, të jenë protest e cila do të pasyrojnë cilëvizimet përëndimore të cilat e latje bahen, të jenë në paq, të tregojmë kërkesat tona, dhe andaj ftoj gjithë qytetarë, dhe me thënë, të Malësis, por edhe me gjerë të bashkangjitën kësaj protest, dhe gjithë bashkut, sepse të jemi të gjithë parabartë, nuk ka të bëjnë për të përfitime politike apo promovime politike. Aty kanë vend edhe politikanët, kanë vend pikës parit, kanë vend mes shumëtit, duke filluar edhe nga pushtetarët e komunës urbane të Tuzit, sepse ata vetë me veti nuk pyetën për buxhet tyne, nuk pyetën për kurrë fare, domethënë të dalin të dërgojnë postë moksansinë e tyre ndaj shefave të tyre të cilët i kanë në Podgoricë, dhe të thonë boll, nuk pranojmë ma, tash e këtë do të fillojmë ne të menojmë me kokat tona, të menojmë si qytetarë të lirë, sepse jemi intelektual, jemi njerëz të shekut 21 dhe nuk pranojmë me kanë servil i kurkujna. Kjo protest është protest e hapun, protest pasore, qytetarët nuk kanë kurrni arsye se të rrinë në për shpia, të rrinë në për kafene, por të dalin gjithë bashkut, sepse duhet të menojmë jo sot për nesër, por të mendojmë për të ardhmen e fëmijëve tanë, familjeve tona, dhe të ndërtojmë një shoqëri më të mirë, më demokratike, dhe unë besoj që në vazhdim e kërkesave tona do të mas disa kohë edhe do të realizohet. Unë e di që me këtë protest nuk do të realizohen të gjitha këto kërkesa, por ama, të më thanë, edhe forumi demokratik, edhe intelektual, edhe studentat, edhe gjimnazistat, edhe gjithë të tjeret të vazhdojnë, të rezistojnë, edhe me tutje, edhe t'i kërkojnë, domethënë, të drejtat e tyre në mënyrë pasore, demokratike, dhe e besoj se pas një periudhe kohore ato edhe do t'i arrisin, siç i kanë arritur deri më sot, siç tregon historia të gjithë qytetarët në përbot. Mesazh juaj? Në sens se zoti Hoxha i po thoi se e përfshiu komplet mesazhin, unë mua nuk më mbetet tjetër vetëm t'u them qytetarëve dilni në protest. Mos ndaloni asni herë të kërkoni atë se është e juaja. Ky është vendi ynë, ne duhet kujdesemi për të. Duhet të ndalim për çarjet. Nuk duhet të shikojmë bindjet politike atë ditë. Për më tepër, forumi demokratik është organizatë jo qeveritare. Nuk i takon asni partije politike. Ne kërkojmë bashkëpunim me zgjidh. Duhet të kërkojmë të drejtat tona. Nuk duhet se të shohim, do më thënë, të pajtohim me realitetin se është në malësi, se është vërtet një realitet i hilur ku pjesa me mëlle kësaj treve ka migruar në diaspor, në shtetet, kryesisht në shtetet bashkuarat Amerikës. Unë e thashe dhe parë se këtu ka mjaft resurse të pashvilluara. Ekziston një thesar i pazbuluar në këtë tregë. Kështu që ju bëj thirrje në mënyrë paqësore se ditën e mërkurë në orën 2 pas dite të zithë të marrën pjesë të këtë demonstrat për të kërkuar atë se është jona, pa u cënuar lirin dhe të drejtat e të tjerve. Faleminderit që zgjodhe televizionin Bojnë. Faleminderit ju. Të dashur miq, kemi ardhur në fund të emisionit. Sa mbetet gjë tjetër vetëm të gjithë shqiptarëve kudo që janë, pikërisht ato të Malësisë. T'ju themi që me datën 28 dhjetor, me fitim në orën në 14:00, të ngreni kokën për të drejtat tuaja, vetëm për të drejtat e shqiptarëve. Faleminderit që na ndoqët, bashkë më pafshim.